Serbët në Kosovë duhet të mësojnë nga gabimet e serbëve në Kroaci, tha kryetari i Këshillit Popullor Serb, përfaqësuesi serbë në Kroaci, Milorad Pupacov. Ai tha se serbët në Kroaci u mundsojnë vetë qeverisja, por në praktikë është reduktuar në nivelin e një organizate jo qeveritare, pa financim të përcaktuar. Provoja jo në Kroaci është se kemi vetë qeverisje të pakicave, por statusi dhe pozita e tyre nuk janë të rregullta në mënyrë adekuate në sistemin kroat. Kjo do të thotë se Këshilli i Përbashkët i Komunave, dhe pse vetë qeverisës, para së gjithash ka statusin formal të një organizate jo qeveritare, megjithëse nuk ka marrëveshje ndërkombëtare, statusi të organizatave jo qeveritare nuk janë të rregulluar, tha Pupovac. Nga kjo ai bën thirrje të marrin mësim serbët në Kosovë, sipas kësaj ato nuk do mund të jenë organizata jo qeveritare, por duhet të jenë diçka tjetër. Por fatkeqësisht kjo nuk është siguruar në Kroaci deri më sot. Ky duhet të jetë mësim për bashkëdhetarët tanë në Kosovë, ku merret parasysh statusi i asociacionit komunave serbe. Ai status duhet përcaktohet paraprakisht, se sigurisht që nuk duhet të jetë statusi një organizate jo qeveritare, dhe se kushtet e financimit të duhet të përcaktoheshin. Kushtet e financimit varen nga rrethanat politike, tha Pupovac. Ai thotë se nuk është reale të pritet që serbët në Kosovë të marrin një status të ngjashëm me atë Republikës Srpske në Bosnjë-Hercegovinë.